Mirë vjen zhvillimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por tani më zyrtarisht kemi renditjen që do të kenë partitë dhe koalicionet në zgjedhjet e majit, në zgjedhjet lokale. Fleta e votimit do të jetë renditur në këtë formë. Bashk fitojmë. Koalicioni i Berishës dhe Metës do të ketë numrin 1 në fletën e votimit në të 61 bashkitë ku do të garohet. Partia Socialiste do të jetë renditur e dyta në fletën e votimit. Partia Agrare Ambientaliste, zotit Agron Duka, do të jetë e treta. Partia Republikane, zotit Mediu, do të jetë e katërta. Partia Lëvizja Legalitetit do tjetë e pesta, Partia Demokracia Sociale do të ketë numrin 6, Partia Liberale e Djatë do të ketë numrin 7, Partia Social Demokrate, zotit Tom Doshi, do të ketë numrin 8, Partia Demokratike Zyrtare e zotit Ali Beaj do të ketë numrin 9 në fletën e votimit, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar do të ketë numrin 10, Fryma e Re Demokratike numrin 11, Partia Drejtësi Integrim Unitet numrin 12. Po më lejoni të theksoj edhe një herë tjetër. Koalicioni Berisha Meta Bashk Fitojmë do të ketë numrin 1 në fletën e votimit të 61 bashki të vendit. Partia Socialiste do të ketë numrin 2, ndërsa Partia Demokratike e zotit Enkeleda Ali Beaj do të ketë numrin 9 në fletën e votimit. Këtë të paktën ka përcaktuar Shorti në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve vetëm pak sekonda më parë.